Më shumë se 200 protestues me mbishkrimet Demokracia kundër Macronit dhe pankarta me karikatura të presidentit francez bllokuan sot rrugën drejt ishullit ku ndodhet manastiri i njohur Mont Saint-Michel në rajonin e Normandisë, një monument i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore në mbrojtjen e UNESCO-s. I njohur si qyteti i librave, ky është një nga monumentet me numrin më të madh të vizitorëve të huaj në Francë, që çdo vit tërheq mbi 2 milion turist. Protestuesit kërkojnë nga presidenti Macron të heqdorë nga reforma që rrit moshën e përgjithshme të daljes në pension nga 62 në 64 vjeç. Unë nuk jam rebele, jam infermiere, më pëlqen puna ime, por nuk dua të punoj deri në moshën 64 vjeçare. Janë miliona njerëz që e thon këtë, thot një protestuese. Sidomos ne që kemi punë të vështira, nuk duam të punojmë deri në moshën 64 vjeçare. Do të jemi ashtë lodhur sa nuk do të mund të shijojmë pensionin shëndoshë mirë, thot një elektricist. Dështimet e bisedimeve të kësa jave midis udhëheqësve të sindikatës dhe qeveris u pasuan me protestat gjithandej Francës, në të cilat, si pas Ministrisë Brendshme, morën pjesrat 570.000 njerëz. Policia përdori gaz lëtësielës kundër një grupit të protestuesve të dhunshëm, rrugëve të Parisit dhe disa qytetet tjera. Të paktë 20 persona u arestuan nga policia. Qeveria thot se reforma është domosdoshme për qëndrueshmërinë financiare të sistemit të pensioneve në vitet e ardhshme, ndërsa popullsia e Francës plaket. Sindikatat thonë se ka opsione të tjera, si për shembull ngritja e detyrimeve financiare ndaj sistemit të pensioneve për kompanitë dhe të pasurit. Më 14 prill, Këshilli Kushtetues jep vlerësimin e tij mbi projektligjin e pensioneve. Ekspertët kushtetues nuk presin rrëzimin e tij. Qeveria shpreson që bashkë me vendimin të bjerë dhe intensiteti i protestave.